Kalakula dhe Alibali ulin armët. Lideri i Partisë Demokratike të Djathtë, Kalakula, kishte akuzuar Godën për bashkëpunim me socialistët në formulimin e nenit për prondën në projektin e kushtetutës. Nga ana e Partisë Republikane, sekretari për marrëdhëniet publike e kësaj partie, Alibali, i kishte kërkuar të Djathtës së bashkuar që të zgjidhte mes Partisë Republikane dhe Partisë Demokratike të Djathtë. Por në mbledhjen e sotme të së Djathtës së bashkuar, u pranua një formulë kompromisi propozuar nga partitë tjera të këtij formacioni. Përfaqësuesit e këtyre partive i bën të titur Kalakulës se neni 34 i projekt kushtetutës që trajton çështjen e pronës është bërë në marrëveshje me forcat e tjera të këtij grupimi dhe sidomos me shoqatën Pronësi e Drejtësi. Në këtë mënyrë, akuzat për bashkëpunim me socialistët që Kalakula i ka bërë Godës bien edhe mbi krejt të Djathtën e bashkuar. Kalakula u mbrojt me argumentin se kryetari i shoqatës Pronësi dhe Drejtësi Rapotanushi nuk përfaqëson krejt shoqatën. Në këto kushte, e Djathtë e bashkuar do të pyes 30 krerët e degëve të kësaj shoqate në rrethe. Dhe nëse gjenë mirë kuptimin e tyre për formulimin e nenit, Kalakula ka marrë përsi për të kërkojë ndjesë publike Partisë Republikane dhe krejt grupimit të Djathtë e Bashkuar Shqiptare. Në mbledhjen e sotme edhe sekretari për marrëdhëniet publike e Partisë Republikane Alibali ishte më i qetë, ndonse një orë më parë kishte dhënë një konferencë shtypi. Mbledhja së Djathtës së Bashkuar do të vijojë sërish javën tjetër, por çarja sot duk më larg se kur gjatë një jave plot tension dhe akuza.